Për besimtarët Bektashin, kjo është ditë ringjalljes së madhe. Për shumë besimtarë të kryeqytetit, kjo është nisimi i një vizite në kryegjyshatën botërore të Bektashinëve për të parë nga afër ceremoninë e drejtuar nga kryegjyshi botëror i Bektashinëve, Haxhi Babai Edmond Brahimaj. Dita e Sultan Nevruzit nisi me mesazhe të paqta për më shumë dashuri mes njëri tjetrit. Ne të gjithë së bashku apelojmë për mbarjen e njerëzimit, që në udhën e virtutshme të gjejmë dashurinë, gëzimin, lirinë, shpresën e mbi të gjitha paqe në veten tonë. Rruga e Zotit është vleshje për gjithë. Në këtë udhë merr kuptim jeta. Ditëlindja e Imam Aliut solli edhe urimet më të larta të politikës. Kryeparlamentari Ilir Meta uroi besimtarët, po ashtu i pranishëm në kryegjyshatën botërore të Bektashinëve ishte edhe ministri i Mirëqenies Sociale Rinis Erjon Veliaj, kryeprokurori Adriatik Lalla, si dhe kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha. Dua t'i uroj të gjithë besimtarët bektashian, por edhe të gjithë qytetarët shqiptar për një të ardhme më të mirë, për më shumë shpresë dhe për më shumë bashkëpunim. Unë e di që shpeshherë kalojmë edhe tensione në politikë, siç ishte ai fundja i javës kaluar në parlament, por oj që në ditë tilla ne të reflektojmë edhe të kuptojmë që kam shumë gjëra që na bashkojnë sesa ato që na ndajnë. Gjithë besimtarëve Bektashi dua t'u uroj gëzuar Sultan Novruzin, por dua t'u uroj të gjithë shqiptarëve të çdo besimi këtë ditë të veçantë e cila shënon faktin që në natyrën e gjërave, natyrën e punëve të Zotit, të Perëndis, dhe në vetë natyrën njerëzore, e mira triumfon mbi të keqen. Në selin e shenjtë të Bektashinëve, urimet u përcollën edhe nga ambasador të akredituar në Shqipëri, në cilësinë e konsullit të nderit të Shteteve të Bashkuara të Meksikës, por edhe si kreu i shoqatës së konsujve në Shqipëri, Zoti Yllin Droqi, përcolli urimet në këtë ditë të shënuar për Bektashinëve. Simbolika e kësaj dite të fisnikërisë së Bektashinëve është e gjelbra dhe kjo shihet qartë tek veshjet e besimtarëve. Ata tregojnë se përveç ndjekjes së ceremonisë, Sultan Nevruzi kalohet mirë me smiq, me urime, si dhe organizime në shtëpitë e tyre. Unë jam Bektashian rënjë mas rënjë. Më është dita më e lumtur, më e festuar, e festojmë, bëjmë në darkë kulaç, vezë, rëndësishme më është për tërë Bektashin që e festojnë e gëzuan nga moca. Ditë e veçantë për gjithë besimtarët. Shumë e veçantë. Bektashin. Për ne Bektashit. Kemi një gëzim të madh. Çfarë është kjo ditë për besimtarët Bektashin? Është shumë e rëndësishme. Është festë e përgjithshme, domethënë shumë e mirë. Me 22 marsin për besimtarët Bektashin në zyrtarisht pranvera. Nga Persishtja Nevruz do thot ditë re dhe sultan është titull i lartë. Pasurin e së komunizmit që nga viti 1996, 22 marsi është një fest zyrtare fetare në Shqipëri dhe ditë e shenjtë në kalendarin e Bektashinëve.